Serbia shpreson se do të ketë një vend për të në BRICS, i cili ofron shumë liri dhe nuk kërkon ndryshim në sistemin politik ose aderim në regjimet e sankcioneve. Kështu tha zëvendës kryeministri serb Aleksandr Vulin në një intervistë për Ria Novosti. Ai theksoi se Serbia ndihet mes miqve në BRICS, i cili siç tha ai ofron lirinë e zgjedhjes, që është një alternativë e rëndësishme për Beogradin. Presidenti im Aleksandr Vučić e admiron historinë e rusis, kulturën e saj dhe është një mbështetës i vendosur i miqësisë mes rusis dhe Serbisë. Edhe nëse mund të them, presidenti Vučić dhe presidenti rus Vladimir Putin janë shumë miq. Potencoj Vulin A i kujtoj se Vucic planifikon të marrë pjesë në përkujtimin e 80 vjetorit të fitores ndaj nazizmit në kryeqytetin rusë. Pra ndaj pres një takim mes Vucicit dhe Putinit në Moskë, por nëse ata do të takojnë në vendet të treta, nuk mund të them tani, deklaroj Vulin. Përveç Vulin, delegacioni Republikës së Sërbis në samitin e Briks në Kazan përfshin Ministrin e Mbrojtjes, Ministrin e Ekonomis dhe Ministrin pa portofol për gjegjës për bashkëpunimin ekonomik ndërkomtar.